Sa për sa i përket ty në këshilla, ka plot këshilla, po më të mirat janë ato që neve na kanë mësu edhe na kanë eduku përjashtimisht nga trajnimet e ushtrimet e këtu që amon, po përvoja është akademi veti, është ajo që asnjëherë nuk duhet me pas panik, edhe nuk duhet me bo vrollshëm gjonat që ti i ki, edhe ti duhet me mbajt stresin e kontrolum, e mos me ndiku edhe emocionalisht në rastet e intervenimit. Sepse kjo shërbim ballafaqohet me intervenimet e ndryshme. Ti mund është mu ballafaqohet në aksidente, në zjarre, ku ka të bëj me jetën e fëmijët, se limot më shumë, ose të smuntit. Prandaj duhet me pos vetën në kontrol, për me kontrolu vetën, me qetsu edhe mos me reagu me emocione. Po, kur reagojsh në mënyrë emocionale, atëherë nuk mund është me reagu në mënyrë shumë profesionale. Kjo nuk do më thonë që nuk ndikon të na. Sigurisht që ndikon. Sa është si remenagju krejt këtë pjesë? Po, krejt kjo bëhet me përvuj. Pro, sot ka lesh, përvuj, ma shumë, merë pjesë në këtu llojit e aksidenteve, të intervenimeve në zjarre, ty të bëhet më përditshmëri. Pra e kontrollon, gjithmonë e kontrollon sa më mirë. Stresin, po i kontrollon edhe emocionin. E përmendi që është mjaft e vështirë kjo pjesa e menaxhimit të ndjenjave, emocioneve. Juve ju kujtohet ajo hera parë kur keni dalë në shërbim? Po saktësisht kum harruat çka ka qenë, po zakonisht na kujtohet. Ka qenë diçka e lehtë, nuk ka qenë amo për mua si fillim, domethënë që ka qenë e vështirë. Se mu përbalti me zjarin, veç dhe kena më rrit dhe vendin gjarjes, ka qenë diçka sfiduse, me qka po përbalë, është qka, edhe, qyshe, than edhe kolegët, do më dhonë, ajo, gjithë qka bëhat me përvoj, se sa i përket këshilla pe i vjetrim, na mundu me, ti mundu është Badiova, me thonë, me dhonë këshilla, në moment për 5 minuta së një jep këshilla, po të nejtë të në kuhen, edhe gjatë përvojës, kur shkojsh në intervenim, ka ndodhë, ta e kem shprej na gjithmonë, jo shprej, po e kem edhe në bazë profesionit. Kur të kthejmi pe çdo aksioni, do më thonë, e bojna një farë analize, bazë veprimit, qysh ka qenë, qa këna mujtë ma mirë, qa këna mujtë ma keqë, qysh u konë rëziku, qysh hinë ti në rëzik, e bojna pak ato edhe një farë diskutimi, ka erë edhe në hajgare, se ndodhë që atje rëzikojna edhe shka nuk qasë të dasht me reziku, po kjo është profesioni i jonë, këtu jemi me të mirat, me të kësijat, po vështirësi të sfidat. Vështirësi ka në gjitha aspekt, kësë është profesion mjaft, e theksu edhe ma erët,